Mirëmëngjes dhe mirë se erdhët në Vlogmas numër 12. Jingle bells ringing in my ear. Jingle bell, a sound that's oh so dear. Frosty the snowman is all around town. Watch out for reindeers are falling down. We stay up waiting for Santa tonight. He climbs down the chimney at the speed of light. While we're dancing around the Christmas tree, hugging and kissing just you and me. Carolers are singing outside our door, lovely songs we all heard before. Jam bërë 12 ditë birë që bëjmë video të besojti, se mua nuk më besojt që si po i bëjmë. Hej! Sa u zhëm nga gjumi si të duket edhe të qojemi, kemi ndenjur në krevat një gjysëmore të dy, po luajm këtu kënaqë. Se e kam kështu këta edhe do të kafshoj të gjithin, t'ja hak të këmbët. Ta një du të qojemi pa tjetër, që të vesh, të laj, të ndëroj, të pëstroj, të regulojmë për vete, se jam këqu. Ja ku mbajtë. Edhe flasim thoj kur të bëhemi qik njerës, se mos që të rëmbim si fantazma. Thoj mami se unë që të rëmbim, thoj. Mirë? What a feeling, now it's time for Christmas. And Christmas is my favorite time of year. It's beginning to look like all my wishes are coming true, that's why I cheer. I've been busy decking the halls, I've been kind to big and small, and now it's time to have a merry holiday. What a feeling when it's time for Christmas. Let's sing a carol and we'll bring it. Ditën e pas kemi shumë të bukur. Nice. Nuk isha dal fare për jashtë deri sa hapa rroba tani, edhe ja ku jam këtu. Edhe tani që dola, që nga shumë ditë të bukur. Tani freskët është, ftohtë është, xhupi duhet, erë fryn, por si ka që nuk është vrejndur, nuk është kohë e zymë. Shikoni sa bukur duket qielli. E sa bukur duken shtëpit, e çdo gjë, edhe zoq që fluturojnë, çdo gjë duket fantastike kur ka diell. Kur është brendur pastaj, lëre, mos flasim fare. I guess that spring and summer. Hapa edhe një çik relaxerin e birit këtu, se e lava mbrëm. Edhe kisha hapur aty te xhami ku i hap zakonisht, po më qen se pas ka diell edhe dita që nga fantastike. Shpresoj shumë që të thajnë me këtë erën që po frynë çikës këtu. Edhe kështu. E ndërkohë që unë merrem andej jashtë me rrobat, këtu shikoni çfarë vide qej. O të suri. Do telefonin harroje. Mirë fjetë, të na falin se kemi veshur për sëri këtë bluzën që këshim veshur dje, këtë badin, po nuk e kemi bërë pisë, kështu që e veshëm edhe sot. Këtë lajmi në darkë, të ta hedhim për të lare dhe këtë. Okej, okay, biri, se në skonë edhe me sykat kjo neve me maçak blu. I jo telefonin nuk duhet ta prekër se nuk është mirë për ty. Nuk bën telefoni për bebet. Vetëm mami e prek. Jo, hape gojnë, e prek gojnë gati. Ska, arroje. Shikoni qërë ven. Jo, Logan, jo. Jo, se do të kafësoj mama këtë dorën. Do të kafësoj fare këtë dorën unë. Shikoni se në erritur baluket neve. Edhe sot kemi vetëm për të qarë ditën, vetëm për të grindur, edhe donim të tregonim që e ndërruam bluzën, se duke pirë qumësht, të nxorëm një qikë qumës neve dhe në u bëpis badi blu. Pa. Kështu.
Që është dita janë tërë ditë sot? Që në mëngjes? Të tregojmë që këtët e dora në vabiri? Shko. Shko që kemi në këtu? Se nuk pa kemi treguar që e bukur që është? Në e kam bërë duratë këtë neve, në këtë një blerve. Edhe në kam bërë të tjetër shumë të bukur. Në të tregojmë pak më vonë, se sot nuk të ashka për të gjyruar. Kjo avokadoja më qëlloje për parë. Vendosëm që sot të ham pakës shëndetshëm. Quni fjeti, unë po meresha me robat, hapat disat të tjera, vura lavatëgjët tjetër prapë, sepse po i laj me proceset e shkurtra, se nuk është e janë robat që janë shumë pjesto, më thënë janë njëherë të veshura. Edhe sa po erdi, sa po me erdi një pako, nga Amazon. Të brënda është një termos që kemi përësitur të qunin. Kemi marrë një termos thjesht sepse na duaj për ku t'jemi jashtë, për të dalë, ku dalim dhe më thënë. Ti mbaj uj qunit të ngrotë për qumë që t'in formull, just in case dhe më thënë. Për shumë për ditët që largohesh nga shtëpia, apo këtë dihon është diçka që mendoj se nevojitet, tani që unë po i filloj pak nga pak formulën, jo vetëm për qumë shtë në qunit, për ujë në tipo, edhe për neve, që fse dojë mbush me kafe këtë, apo në verë, e mbush me një pije të ftohtë, edhe tani të shpresojmë që këtë do të mbaj, se kam provuar disa termos të tjerë që gjithë me thonë që do të mbajnë, por nuk e mbajnë, në ngrotë. Kjo që nga interesantë. Më duket se kjo kushtoj 30 pound në Amazon edhe bën mirë të jeti mirë. Një unë të bëj një kafe, pas kafes duhet të rregulloj pak tavolinën time të make-upit sepse nuk jam marr akoma me shpërtën që ju të rregova di, as nuk e kam larë jo. E kam hedhur aty edhe ngelur ashtu. Do merrem pak me atë që ti vendosë të gjërat në përbënde edhe të hapim advent kalendar. Albani edhe pak vjen nga puna. Unë nuk kam gatuar asgjë sepse po lutem dhe po rrim me shpresë që ai të gjej midhje, është një dyqan aty afër punës aty që shet midhje nga ato që janë në qeska kështu. Jo supermarket, jo të ngrira, sepse Albani ato i gatuan në qan, zot i madh sa shumë më pëlqejnë. Vetëm se u bë disa kohë që un kërkoj midhje dhe nuk gjej, kështu që po shpresoj shumë që me qenë se ka supermarketin afër edhe mua më gabojtë vendja për midhje, do kthehet njëra ai atje të shkojë nëse ka apo jo. Në të kundër pasaj, kur të më thotë që nuk gjeta, unë do t'ja fus një supë aty me bizele për më shpejt, se nuk di qatë bëj tjetër. Kështu që shpesoj sot të gjejmë midhje, të bëj një kafe tani. Unë nuk kam thënë që kafen preferoj që t'a pi mbas dite, po sot për më pika tani. Kështu që do t'a pi tani këtë kafe në, me kjaton, edhe nuk do pi tjetër mbas dite. Biri nuk e di se qa ka, po vazhdo të grindit, kam përshtypjen se po futem në atë periudhen e dhëmbëve. Se nuk e di qëfar mund të ketë tjetër, si kletë gjë tjetër nuk ka, shumë, mirë është dhe gjë okej, okay, shushur zotin. Po, mendoj, sepse vurare sot, qëfar po bëmë, të mori gishtin tim këtu, edhe do të ta kafshonte, edhe i jep të kokës këshu fort. Edhe kjo veprim më bëri të kuptoj që ndoshta ka dhëmbët. Dole tani për të marrë pakon unë, sepse kjo shtëpia jonë është një shtëpi shumë e madhe, edhe është e ndarë në dy pjesë. Një pjesë e ka i zoti i shtëpis, që e ka hyrjen nga para, si që janë të gjitha shtëpitë rreshtë, kurse pjesën tjetër, gjysmën tjetër, e kemi neve që kemi hyrjen nga mbrapa, nga gardeni, që ju e shikoni gjithmonë atë derën e kuq, andaj e kemi hyrjen e, prandaj edhe unë filmoj atë pjesën. Edhe dola, dëgjova zilin dhe dola më vrap për të marrë pakon, dija që po e prisja këtë, e kisha për ta marrë, edhe sa dola unë që këtej edhe kalova para, doli dhe i zotë shtëpis që andej. Në momentin që dola unë, aji e kështë marrë dhe ishte futur brënda edhe kështë dalë këti nga tjetër për të asil aty ku mi le gjithmonë pakot mua, e ndërkoj që unë pasha të posteri me një pakon në dorë që pejtë të komshia edhe thash e kapa që mos të më lërë të komshia, e për ti thash të lutër më asil se e kishe gjë për këtu, po tha po sa po e dorë sova. Okej, sorry, thash. Edhe sa futa brënda unë,
E zoti shtëpis doli edhe ma nxorë. Kjo momenti i pakove, o zot, sa të gjoj zile me vrat. Entuziasmoj, ma e shumë haroj që kam përshur le kër i kam bler, po kër vjen ajo paka, e se kër vjen një dhurat nga babagjushi duket. Ndërkohë jam shumë e lumtur sepse më kanë shkruar shumë faqe për bashkëpunim. Do kemi disa bashkëpunime në vazhdim që me zërvo pres të tregoj, edhe nuk e keni idenë se sa shumë më bëhet qefi për këtë gjë. Janë diku te 3-4 diçka e tillë, nuk e di saktësisht sepse jam gjatë gjithë kohës duke folur me emailë me ta. Uroj që të bëhen edhe pse jo. Por këtu, për këtë gjë, unë duhet ju falenderoj shumë juve që më suportoni me kanalin tim, sepse përse do më sjelli, përse një faqe do kërkoj të bëj bashkëpunim me mua, sepse shikon ecurin e videove të mia, shikon shikueshmërinë, shikon se sa shikime ka marrë kanali në total, shikon se sa komente bëni, pra shikon aktivitetin e kanalit tim, edhe për këtë gjë unë duhet ju falenderoj jashtëzakonisht juve, sepse po të mos ishit ju që të ndiqni videot e mia, e po të mos ishit ju aktiv në videot e mia, e të më suportoni me komentet tuaja, sigurisht që unë nuk do bëja asnjë bashkëpunim, por ja që jemi ju, edhe jemi ne këtu mbrapa që bëjmë YouTube, edhe e sforcojmë veten goxha shumë, sidomos tani me vlogmas, që t'ju mbajmë ato minuta në shoqëri të mirë e ju t'i pëlqejnë realisht videot tona. Dhe për këtë gjë nuk e keni idenë se sa shumë që mbëhet qefi, edhe dua t'ju falenderoj shumë që gjithë dhe një nga një, po jeni aq shumë, kështu që nuk ju përmendot një nga një, do t'ju përmend ashtu siç ju përmend dy nga dy në çdo video. Ne, kafe është gati. Espresso do më thënë është gati, po unë do ta bëj edhe me qumësht, një çikës qumësht. Nuk e pi dot kafën me shumë qumësht, për shembull ta pi latte, nuk e pi dot. Kurse Albania e preferon shumë latte. Unë dua që kafja të ketë më shumë kafe dhe më pak qumësht. Kurse Albania do pak kafe dhe shumë qumësht, unë atë nuk e pi dot. Prandaj ndonjëherë kur vemi në ndonjë lokal i them, "Më sa duash vetëm latte, jo. Nuk është latte për mua." Kafja gati, e me që se jam këtu, du marrë dhe advent kalendar edhe të hapim së bashku. Për pare se të hapim advent kalendar, të dita e djesh me më rap kjo, ta ullë pakës në këtu. Vjesh më mirë të një? Këtu. Të kë vlogu i djesh në mua më rap kjo produkti që është për sytë, edhe kur do të përdorja, e ledzova how to use, si të përdorni, edhe thotë, tundeni, edhe aplikojeni tek pambukët, tek ato cotton pads, tek ato pambukët që neve zakonisht fshi me kapin, duhet të aplikoni atje dhe të vendosni në sy dhe të rrini për 5 deri në 10 minuta. Kjo do me thënë është paka shumë si një tip maske, i thënqin, për sytë. Nuk është jeshtë aji kremi që vendoset poshtë, se unë djesi e zgjuar, thash, po pse kam bërë kështu? Zakonisht të kremrat e syve janë me ato që janë në formën e gishtit edhe me atë kokën e përshtatshme për të masazhuar ose për të përhapur kremin tek kjo zona e syve këtu poshtë, por ja që nuk ishte për të punë, ata që e kanë bërë nuk e kanë bërë kot, po kur nuk lexon. Tani hapim ditën e sotme, që është data, do thoja data 25 o zot. Ky është deri në 24 madje, s'ka fare 25. Data sot është 12. Dova që jam unë. Sot është 13 data. Sot është vlog mas 13. Po unë kam thënë 12. Bashë, sash. Apo jo? Bashë, apo rëmë? Bashë. Bashë. Duket se dhe kur bëra hyrje më gjesë, kur ju thash mirë më gjesë, thash 12 dhe kam vështuar gjithë ditën me mëndin që sot është vlog mas 12. 12 e kam kapur unë, 12 është kjo e djeshmja, tu. Kjo që sa po jo të regova. Sot që në ka 13. Hajde, mëndje shkret. 13 e kam këtu. Rok mas numër 13. Një dit më afër Krishtlindjeve dhe vitit të ri, qërë është kjo si kolinos. Number 7. Është kjo gjëja këtu, që thotë, nga number 7, edhe pas ka paketim shumë të bukur, edhe shko ka me unazën time. Më pëlqen shumë kjo ngjyra si aquamarin, diçka e tillë. Thjesht një krem hidratues me përbërje të lartë ujë në formën e gelit, i cili përdoret në mëngjes. Do ta provoj këtu. Tamam si gel. Pas ka aromë shumë të freskët. Shumë
Të lë ka një ndjesi shumë të freskët në lëkurë. Edhe mendoj që për lëkurën time të thatë, besoj që kjo do të jetë shumë e mirë, po do të aprovoj, e kur të aprovoj, sigurisht që do të bëj me dije. Aromën e paska 10 nga 10. Shumë të freskët, tamam aromat që duhen. Tani t'ju bëj një mini supermarket haul që bleu Albani, sepse sa po erdi. Ka marrë dardh, ka marrë majdanoz, ka marrë disa kërpudha, dhe ka marrë midje që i ka gjetur, o zot, për lutë, është atë gjente, aq keq më ka vajtur mendja për këto midje. Edhe këtu unë vendosa ujin, sepse do zej kërpudhat, dhe këtu vendosa tasin tjetër me ujë, sepse do fus midjet. Dhe nëse jeni kurios për çmimin, këto midjet kanë kushtuar 3.87 pounds. Dhe janë kështu. Dhe janë goxha të mëdha, shikoni. Dhe mund të ndodhi që shumica e këtyre të jenë të gjalla. Dhe tani që t'i fus në ujun mund ta kuptojmë se fillojnë të bëjnë një zhurm të shkretët. Shefi i kuzhinës thot që kërpudhave t'i hedhim një grusht krip. Tani pasi i keni larë e shplarë mirë e mirë disa herë të ujë atje, duhet t'i bëni kështu, t'i hiqni atë gjën, atë fijen. Shikoni? T'i pastroni, do me thënë. Tani Dada do na gatuaj këtu, po bëhet gati, dhe dikush që do vlerësoj gatimet e Dadës sot është këtu, edhe kemi vendosur të kjo relaxeri tjetër, se ata e kemi larë edhe po thahet. Okej? Okay? Këto. Kërpudhat janë zirë, i lëmë të kullojnë. Kërpudhat duan ca kohë të zirë, më shumë se gjysë more, që ta dini. Se unë mendoja se kërpudhat zjenin për 4 minuta. Por jo, duan për gjashtë të zjenin. Me njëtin të nxere më përdorim për midhjet. Se do dhe një valë që ti iki komplet ujë që kam branda, pas e ti fillosh gatuash me qep edhe me salcë një të bësh. Okay. Po duhet një valë me kapak në të nxere. Pas si do të mbash ti kolosh ti heqesh lëngun që kanë ujë brenda, pastaj do fillosh gatimin që duhet. Okay. Se kanë ujë brenda. Do të thënë ti nuk do t'i hedhësh aty. Jo, gatimi do bëhet tek digani. Okej, këtu vetëm midjet pa ujë, pa gjë. Aty vetëm do kullojnë ujin që kanë brenda. Po. Nuk na duhet. Shiko çfarë paska kjo midje këtu. Kur ti ke të mos? Ne ka këtu. Bëjmë qepën. Midjet. Pudrës gati, majdanosi. Ndërkohë që midhjet po japin shpirt, të shkret. E ka ikur gjithë ujë. Sa gjuna. Ne fillon me indigan, herin po vaj. E kemi me pak ujë, apo s'ka gjë. Nuk ka problem. Kanë edhe midhjet ujë plotë. Dhe një vajnë, piper. Edhe me krip. Edhe pak fara speci pjegës, sepse Albani i pëlqen shumë pikantet. Edhe më ka bërë mua të visi vetja të qera pikante. Edhe skuqim qepën. Mirë të ngati. I heqim nga sjarë. I heqim ujnë. Këtu qepa më bëhet gati. Dhe edhe mirë bashkë me të Thank you.
sëri kapakën, marri shjenë qepës. Edhe në fund, tani është temperatura në maksimum. Basi të skuqet pak qepët, jerim pak verë të barë, në fund do hedhur gjalpi dhe hudra, sepse në temperaturën e lartë nuk të digjen. Bash. Të ushtojmë pak verë barë. Për sa minuta mund të bëhen? 10 minuta. 10 minuta? A, mund pak. Shime me i kolajshin që mund të bëtush. Sepse kjo midje, gjdo vloj që është nga beti, nuk ka shumë orë gatimi, si të punemi ishit e zemë. Pa. Për shka se këto, zemë kjo është bosht se ka ikur, nuk ka përdo me eqen. Dhe di qka, më faqë të bepreva. Në momentin që do t'i vendosni në ujë, tani Albani po ul temperaturën në këtë fazë dhe në moment që do vendosni me ujë disa midje dalin sipër, ato duhen hequr se janë të prishura. E uli temperaturën, hodhi gjalpin. Ta mund ta bësh edhe në procesin qoftë hedh skuq qepën, vën i vetë gjitha, pastaj mund vesh të fundit të midjes, po. Ah, okay. Po. Ngjashëm. Ne vajë. Gjithsesi do shkrive aty janë progresi bashkë. Temperatura është ullë. Pak, më pak se gjysëm. Temperatura është ullë. Në tjerim pak. Kjo është hudhër, që është e blendur me vaj. Ua kam thënë se si bëhet. Edhe majdanosin. Në ta lenë temperatur të ullë, sa gjalpi e shkërije. Që të bëhet lëngu, do më thënë këtu me të trashika. Po e le shumë, ti do bëhet si vaj, nuk do le shumë. Do tjetë pak a shumë njëshi. Jo të bëhet si vaj, i verë. Do pak a shumë një nga të lëngu, mund të apësh qatë dhe të fillosh. Okay. Po ka një aromë fantastike, po, kjo pudra o zotë. Ndërkohën do t'i le, do t'i le të shkrinë bashkë me gjepin. Në kapak. Në temperaturë më pak se gjysëm. Do të rrë përvej se fare. As fikur, po as ndezë. Do me thënë, e ka qërë të njëshi temperaturën. Do me thënë, fillojë të procesin për këtë pudhë. Okay. Tani fillojë me temperaturën të lartë. Kër pudhët, do në temperaturën të lartë, nuk do të digani as gje, as vaj, as gje. I është hedhim kërpudët, në basit diganit kënë marë temperaturën. Në më thënë e lemë në zjarë të nëzëhet. Ta, që është gatuar dhe filet, pa diganin nuk ka vaj fare. Ata recetën e filetit që ata e kanë kërkuar, ka që shumë, sa okay. Më kanë shkruar. Në hedhin kërpudët. Të marim një si djeje më shumë, që më spjenë të qulta në zjerje që është bërë. Kër fillon të që piqe, fillon bëj një zhurëm, që se e digjoni të zhurëm e kështë. Kërpudat janë gjeja më kolajshme, ku kam përnuar në restorant. Guzhinjeri thoshte, janë gjitha gati, pasaj të fundit vinde kërpudat për fund 2 minuta. Ta, është shumë kolaj. Për të kesh të zirë me, ne i zinim të një dit para, dhe të ishim gati. Ta, ka nërmet. To, dhe të që janë gati. Më një fikë. E fikëm midjet. Marrë një qikës në gjyrë këto. Po të
pak vesh. Më bjerim pak kryp. Më kryptar. Dhe është njëti për qësë, ullim temperaturën. Në më gjartëm. Në më gjartëmës. Ato midhjet, është edhe një recetë tjetër që mund të bëhen edhe me salcë. Por ne sot i bëm kështu. Po, mund të shtosh salcën e domates, ndërkohë që hidhet qepa. E bën si tip si salca arabiata me qepë dhe me salcë domate me një njëjtë gjë. Po. Domethënë thjesht hidhet salca në fillim bashkë me qepën e verzat dhe po, si salca arabiate thjesht më kushton vend të shtosh makarona, mund të shtosh midhje. Është një proces. Po ne i duam me hudër pa salcë domate. Okej, kjo është gati. Po të lëshmë shumë, që së tam, dhe e lëmë dhe bëhet i të dukshëm, dhe bëhet i të dukshëm, edhe nuk e do më ta. Disa guzhinje ishte një pak mjëllë, që të trashtet lëmë, se nuk e fitojnë do më thënë, nuk janë stabil për një pjatë. Bëjnë shumë gjera në guzhinë, dhe që bëjnë, kur i dhe më vendi, jetë pak... Përfitojnë nga rastë. Pa, se bëjnë shumë gjera në guzhinë, nuk janë se punojnë me që porri këshu të me një pjatë. Sidomos i gjanë pje do dirisht të koka, se direkt prinset. U, sa jam i duhen. Më të shtosht la hudrë. Po, edhe hudra i bën diferencen. Jep shumë në krimtet. Pa e nda. Ka që ishte, këpudat i heqin nga zari, janë gati, edhe midjet atje me shumë mundësi janë gati, sobat janë të fikurat të dyja. Ja ku janë gati, sa do doja që ta ndjeni të aromën e këtyre, nuk e keni ide, janë wow, janë super, super të mira, edhe midhe këtu me pak e sfare lëngë në fund, ne i hodhëm të kujtasi, të gjitha bashkë edhe ja, kështë. Nesa po hëngrëm edhe kishin dalë realisht shumë të mira, kështu që nëse dëshironi provojni dhe më dërgoni me foto në Instagram, sepse kam qef t'i shikoj edhe shpresoj t'ju pëlqej nëse do t'i provoni, e nëse dëshironi akoma më shumë receta nga kushinieri, komentoni aty poshtë edhe do t'ja mbushim mendjen që të gatuaj akoma më shumë. Tani jemi ulur, Albani po pi kafen, unë po pi një kakao të ky babagjushi im këtu. Biri po flegjum edhe këtu do bëjmë mbylljen e videos, duke shpresuar shumë që t'ju ketë pëlqyer. Nuk do të haroj të bëj përshëndetjen për Anën edhe për Amelian. Uroj që t'ju pëlqejnë videot e mia dhe të jeni gjithmonë aktive në to. Nëse dëshironi përshëndetjen tuaj, lini emrin në koment edhe patjetër do të përshëndeteni të gjitha sipas radhës në videot në vazhdim. Mos harroni të bëni like edhe subscribe pasi me këtë gjë më ndihmoni shumë e do të shihemi nesër në videon tjetër.